Para se të përfundojmë, lejoni vëllezër dy tre fjalë. Jo diçka tre e cila nuk është preokupim, jam i bindur i secili prej nesh, por vërtet mendojmë se është e domosdoshme që edhe nga këto mimbere tona me e cek edhe me qenë të indinjun nga ajo që ju ndodhi një grupi ju të vogël të vëllezërve tanë domthonë në Maqedoni. Këto dënime që ndodhen domthonë në rastin e Kumanovës, mendoj se vërtet edhe një herë po e dëshmojnë se i vetmi popull që i ndodh ende që një grup i vogël i njerëzve me u dënu me qindra vite e kështu me radhë, jemi të vetmit ne në Evropë që ende po na ndodh një gjë e tillë. Por për fat të keq nuk është ndoshta edhe çudia e madhe prej Maqedonte, por çudia më e madhe është që në krejt këte kanë marrë pjesë jo pak edhe nga ata të cilët i kemi të kurës tonë, ata të cilët kanë marrë përgjësi që fola pak a shumë dhëtë, po për të cilët vërtet nuk i partin me dignitet, por vërtet shifen se kanë qenë janë inshallah nuk mbesin ende vërtet shërptor të tjerve, e që me miratimin edhe me aprovimin edhe të tyre po ndodhin dhëtë krejt këto pa drejtësi ndaj këti populli që po them se të vetmit ende po mduket se po vazhdojmë në Evropë me qenë ata të cilët me shekuj denohmi edhe kusht nuk e ngrit fjalën, ashtë kusht nuk e ngrit zërin, inshallah po them Allahu i përmisën ata përgjese dhe ata politikan që i ka populli yjnë, populli shqiptar në Maqedoni, e të cilët vërtet po them se për çdo dit të zotit janë tuke dëshmu se mës pakti përfaqësojnë atë popull, edhe pse kërkohet pa dyshim që edhe populli si popull me vendisu kema të kunu e la, inshallah Allahu na përmësot të gjithë, na uzan e kulu ka u lihada, wa astaghfirullah li, wa lakum fa astaghfirullah, inna u sëmë, që të atë mështë.